Alba, do flasim për temën tonë të preferuar, duke qenë se në ndajmë vetëm pak orë nga mbrëmja spektaklit e mbrëmja së kaluar. Pra, me fjalë të tjera, ne e gëzim mbrëm duke parë Fermën VIP, një natë e cila ishte në fakt plot emocione, të gjithë edhe buzëqeshëm, por edhe qam, edhe në rrëmbyrën emocione të gjithë çfarë lloji. Kemi dy largime, fatkeqësisht. Por nga ana tjetër gëzuam që në fermë qëndroi Albano dhe Jesi dhe nga ferma i hu Gloria dhe Valeri u mund sfidën që Agaj vendosi kokë me kokë. E nisim nga fillimi, çfarë ndodhi në fillim të spektaklit? Aty më emocionova unë me Alma, po Glori te emocioni. Ti aty ke zemrën, e di, emër sot është larguar Gloria, unë kuptoj shumë mirë ti dhe shumë që e ndiqnin fermën VIP. Nga ana tjetër janë mërzitur dhe ata që mbështesin Valerin, një ndërta kam shon edhe unë edhe pse në heshtje tani që është jashtë se garë mund edhe ta them me plot gojë, sepse kemi parë një shpirt luftarak i cili nuk i druaj as pak sfidave, por ç'është më e rëndësishme nuk i druaj punëve dhe i bënte gjithmonë me shumë qejf dhe dinte të bënte punë fshatit, e njëjtë mirë fshatin dhe dinte bënte me shumë nder punë, ndërkohë që dikush mund të bënte edhe bisht. Por diskutimi i hetshëm, edhe pse lajmi më i rëndësishëm i mbrëmjes është pikërisht largimi dy nga personazheve që ishin menduar që do të ishin finalistë. Po normale, sepse shkojmë drejt fundit. Është edhe romanca e pretenduar midis Albanos dhe Baby Gjis. Kush e mendonte që një komunikimi tyre gjithë javës në anglisht do të tregonte që këta të dy ka një lloj raporti me njëri tjetrin, shoqëria apo jo, dashuria apo jo, nisja një flirti, ne nuk dim ti vëmi e më. E kush e mendonte? Mjafton të shohim sytë e tyre, do thoja unë. Ja, po e marrë përsipër që të bëjë dhe unë supozimet e mija. Këtë bën, pra, këtë bën ata Alma, pan sytë e njëri tjetrit, por dhe hoqën mikrofonët edhe u dënuan nga Gaj dhe përfunduan në shtëpinë e fakirit. Të dy. Por, për të parë se si janë interpretuar në këto orë, se pak orë ndaj kam vërtet, e kaluar në rrjetet sociale, në websajtin e Vision Plus, jemi në studio me kolegen Klodiana Gaj, gazetare. Mirë mëngjes, mirë se vjen e dashur. Tani më kuptoj që je përgjumur, sepse ke qenë duke parë Fermën VIP mbrëmjen e kaluar, jam i sigurt. Le ta nisim nga raporti Albano Baby G, u diskutua shumë, po mendohe që mund të kenë një pëlqim për njëri tjetrin. Tani në rrjet si është parë? Nuk mendoj se Albano dhe Baby G janë çifti më i preferuar në rrjet. Në fakt njerëzit e kanë parë më shumë Baby G-n me Dionisin sesa me Albanon, por me sa duket Albano mendoj se po luaj një lojë. Nuk e ka pëlqim vërtet atë ndaj Baby G, thjesht do të marrë pak shtys në lojë, të jetë pak protagonist dhe ka filluar të shprehë ato ndjenjat e veta ndaj Baby G. Nga ana tjetër, atë është shumë pak të tërhequr, i tha Albanos disa herë që tim ke thënë që të kam si motër, nuk i besoj ato që thua dhe nuk mendoj se do vazhdoj shumë gjatë, njerëzit nuk është se i pëlqejnë shumë të dy si çift. Pra nuk e ndjenë të sinqertë. Mendoj se shohin më shumë me Dionisin se sa me Albanin. Edhe unë vetë shumë me Dionisin. Këtë janë më në shteg. Tani, ne patëm Dionisin i cili u dorëzua dhe pas e publiku e rikthehu dhe njëherë në fermë. Dhe me sa duket, pas rikthimit të ti, ndoshta edhe ajo koha në këtë botën tonë, do më thënë, një në fermë, e ndimoj të këthjelohi. Pa, ka lexuar komentet, ka parë se si duan të shohin gjithë ndjekësit Dionisin. Ka hyrë Dionisin një strategi, sepse pam që i shprehu dashurin, diteas dashurin, e thënë disi pëlqimin, dhe pas taj të shohë si motër. Pra, Albano e kuptoj që me rikthimin e Dionisit mund t'jetë pak i kërcënuar, dërgon nga ana tjetër Dionisi hyri me një strategi më të saktë. Ja, ku kemi edhe Albanon të zgjuar. Edhe ky pajgjum pas kanë bërë. Ja, shohim këto pamje dhe pastaj dua këto komente sepse kam të rëndësishme. Për Baby Gjim pajgjum. Dionisi mendoj se ka parë çfarë ndoste jashtë, i ka parë ato komentet, çfarë donin njerëzit, dhe nuk e di sa të sinqerta janë ndjenjat e tij ndaj Baby Gjis, aq më pak ndaj Diteas, që mendoj se ishte thjesht një shaka ajo që i tha. Mendoj se ka parë çfarë bëj jashtë, çfarë donin njerëzit dhe pikërisht atë po bën edhe në ferm, duke afruar më shumë me Baby Gjin. Zesi, ajo çka u diskutua dhe gjatë në natën e kaluar është fakti që Albano ose të paktën ai kështu tha, që nuk kam nevojë për protagonizëm. Unë kam kaq vite në skenë, nuk do ta bëja këtë gjë në fund të këtij rrugtimi për të fituar protagonizëm dhe kjo ishte në debatin që pati me Enkel Temi. Nga ana tjetër,
ka patur një afrimitet i cili nuk mund të lexohet kaq lehtë midis të dyve. Ndryshe nga kontakti fizik që Baby G ka patur gjithkohës me Dionisin, një shoqëri e cila është përkthyer dhe shpeshherë në lojra. E kemi parë që Baby G jetë shoqëruesja e Albanos në shtëpinë e me privilegje që agaj. Muhabet e bëjnë atje te misri, kështu pa mikrofon. Po, pa mikrofon. Tani nëse kemi parë Baby G të shkojnë njëherë me Dionisin për të bërë këtë bisedë pa mikrofon. Përkundazi lojrat e tyre ndodhin gjithkohës përpara syve të publikut. Mes tyre ka një tërheqje mes Dionisit dhe Baby G's. Ka një lloj atraksioni fizik që kuptoj dhe në ajër, mendoj dhe nuk ka nevojë ta çojnë më tej me këto lojra dhe me deklarata më të mëdha se ato që bëjnë. Kurse me Albanën është pak më ndryshe, mendoj se nga i raporti miqësor kalojnë direkt te këto deklaratat shprehje të dashurisë dhe duhet t'rregohet pak më e qartë. Mendon se Dionisi në një moment është bërë xheloz për këtë vëmendje që po merr Albano? Për vëmendjen po, për Baby G-n jo. Da tash për vëmendje, për Baby G-n po, mendoj se është bërë xheloz. Unë vazhdoj të mendoj që Baby G ka më shumë pëlqim ndaj Dionisit, por nuk jam e sigurt se ai sinqert është pëlqimi Dionisit për. Kemi një trekëndësh dashurie. Po. Që ishim menduar ditëja Dionis Baby G, po tani jashtë kemi një katërkëndësh dashurie, kështu që. E Klodiana më ke kujtuar atë, të tjerë duam, të tjerë na duan, me të tjerë përfundojmë, por do shohim deri në fund. Të shohim me këtë përfundoj Baby G. Mi tani kishim një sfidë mbrëm, një sfidë me katër protagonistë, dy grupe të ndara dhe të ndërthurura me njëri tjetrin. Dinim që do ishte Jessica dhe Gloria, ama mbrëmjen e kaluar përmes një televotimi i cili ka zgjatur diku tek 72 orë, kuptuam që Albano mbrëmjen e kaluar ndoshta për shkak të performancës së Valeri ishin më pak të votuar. U ndërthurën me njëri tjetrin dhe humbi Valeri me Gloria. Si u prit në rjet, më intereson shumë dhe mbi të gjitha ishte parashikuar nga po këta njerëz që shohin Fermën VIP që do ishte Gloria dhe ndoshta Valeri si ndër më pak të votuarit e të eliminuarit. Të katërt personazhet që ishin në sfida janë goxha të pëlqyer nga publiku. Sidomos Valeri dhe Gloria, edhe pse dolën, mund të them që për Valerin edhe pritej, sepse ka qenë vazhdimisht ndër fermeret më pak të votuar, edhe pse personalisht do e doja më gjatë në ferm. Është goxha punëtor, i njeh mirë punët e fshatit, është goxha modest dhe i duaj dhe pak fermës, por nga ana tjetër dhe Albano duaj, edhe pse me sa duket kjo loja vet me Baby G nuk i doli për mirë dhe nuk doli shumë i pëlqyer. Megjithatë, kushdo që të dilte dhe kushdo që të rinte i duheshin fermës, të dyja palët, për mendimin tim. Por ferma kjo është në fund të ditës, nuk mund të mbajmë të gjithë. Dhe duke marrë parasysh që i drejtohemi fundit dhe janë akoma shumë fermer brenda. Madje dy hyrje të reja. Po, Roberti dhe Gjensila. Çfarë mund të kemi për të dyshet? Në fakt ne kemi zbuluar edhe në Ferma Club që kanë një raport i cili mund të themi që ka qenë problematik dhe konfliktual nëse i referohemi dhe procesit gjyqësor që Gjensila ka ndërmarr aktualisht kundrejt Robertit dhe shkoi në ferm Roberti pas, Gjensila pas. Edhe Roberti me të drejtë mendoi që përse një vajzë si Gjensila, e cila ka ndërtuar një profil publik, shkon në fermën VIP me njëherë pas Robertit, ku ndërkohë jashtë fermës ka një proces gjyqësor me njëri tjetrin dhe janë thyer. Mendoj se Robertit i pëlqen shumë të mendoj që ajo ka shkuar atje për atë. Por unë mendoj se do t'i sheshojnë ato debatet që kanë mes tyre. Kjo natyra e fermës, gjithë ambienti aty do t'i bëj pak më pozitiv ndaj njëri tjetrit dhe mund të shohim ndonjë pajtim mes të. Pra, Klodiane, ti po thua që ferma VIP do bëhet se bepi që Gjensila Pere edhe Roberta Lie të mbyllin procesin e tyre gjyqësor që ka disa vite të hapur. Në një seancë në rrëmjetësimi kjo fermë. Se jo, nuk mungon asgjë për të bërë diçka e tillë, kështu që. Po raportin e tyre në këto ditë, gjatë këtyre ditëve në ambientet e fermës, si e ke parë? Nuk është shfaqur ajo armiqësia që kanë jashtë mes njëri tjetrit. Gjensila ka bërë qartë që nuk ka shkuar për Robertin aty, kështu që nuk e ka kushtuar shumë vëmendje. Dhe s'ka pasur ndonjë një gritje mes të dyve apo debati që mund të kenë rënë shumë në sy. Merë fermës në këtë mëngjes si mungon Valeri shumë, duhet da themi Valeri ka qenë një ndër fermerët që zgjohej më herët nga gjithë të tjerët, po ja ku kemi disa fermerët tani që e bëjnë zimin e herët, nuk e di çfarë zgjon çmimi madh, finalja që po afrohet, apo mos ndoshta kemi të bëjmë edhe me disa dyshe, se për shembull Roberti ai Malini ka kaluar Florit një natë më parë, kështu që ka një lloj shoqërie të përbashkët përpos misionit që mund të kenë për para për të quar ditën. Ndërkohë që kemi edhe fermerët e tjerë të cilët bëjnë rutinën e mëgjesit,
kujdesen për gjëra personale, e kemi parë Robertin në fakshë 4, kujdesin e tij. Alma, më lejo të jap një mendim timin. Ti jesh një mendim edhe këtë e besoj shumë dhe e kam të ndjerë. Në fakt, më vjen shumë keq që e dita ditës, sa më shumë prime edhe net spektakli kalojnë, aq më pak shtretur plot ka, duket sikur tani i drejtohemi fundit edhe do ketë çdo ditë më pak fermer dhe në fakt kemi mësuar ta kemi në përditshmërinë tonë fermën VIP pjesë të rutinës sonë edhe jemi mësuar të shohim disa personazhe publik shumë paqësor, shumë qytetar, shumë të kulturuar që edhe na kanë dhënë mesazhe por njëkohësh na kanë mësuar edhe si funksionojnë punët e fshatit dhe fatkeqësisht nuk është e pamundur dhe nuk do po do doja që ferma VIP të zgjasë 12 muaj si reality show. Mirë, kjo është një kërkesë për Agajin, i cili do ta mendojë mirë. Jo, kjo është një mendim im i ndjerë dhe falënderit. Falënderit produksionin që kemi një format. Dikimi pozitiv që ka tek shoqëria dhe kur mund të pajtoj Xhacilin dhe Robertin, ne këtë do duhet ta shohim, mund të bëj gjithçka për shoqërinë shqiptare, kjo është e sigurt. Dhe e fundit, me ty e dashur, kemi të gjithë fermerët të nominuar përveç Xhacilës. Kush mendon se rrezikohet më shumë? Dyshja që mund të shkojë të premten në një sfidë të paimagjinueshme. Vështirë thuhet në fakt se të gjithë janë shumë të pëlqyer, të gjithë kanë dhënë shumë në ferm. Vazhdoj të shoh Jessica-n më të rezikuar. Jessica-n sërish. Po Jessica-n çfarë ka bërë ajo vajzë si ka këtë fat? Kundrejt kujt sepse Jessica s'del dot vetëm. Se di ndoshta Renisin dua ta shoh në një sfidë. Interesante. Dua ta shoh në një sfidë. Sepse edhe mbrëmjen e kaluar u diskutuai që Renisi dhe Albano ishin ndër të vetmi që nuk kanë ekzekutuar asnjë sfidë. Kemi edhe Çiljetën në fakt, kishim edhe Elsa Lilën, po ndoshta në brendësi të fermës nuk kuptohej, sepse ata nuk e dinin, ama ajo ishte e infiltruar. Dionisin, gjithashtu e kemi parë vetëm një herë në sfidë, në sfidën e parë fare në fakt në këtë reality, që ishte përball mos gaboj Buçkos, në mos gaboj, po. Por mendoj që Renisi do jetë ndër më pak të votuarit? Edhe mundet, ka ardhur koha që ai të përballet me. Sepse njerëzit në drejt finales duhet të kemi pak njerëzit këtu po duan, apo jo, të shohim persona që nuk kanë ekzekutuar asnjëherë ndonjë sfidë, të sfidojnë, siç ishte me Albanun në mbrëmjen e kaluar. Edhe pse rolin e kryefermerit duhet të themi ishte bërë në mënyrë shumë të mirë, por ka një tendencë që mos të marri ju përgjegjësinë, por rolin e atij që drejton punët e fermës, sepse ndoshta ka një raport shumë të mirë me të gjithë dhe duket sikur ky pushtet që merr në duar nuk do të sjellë Renisin më të mirë tek të gjithë ata që tashmë duan dhe kanë një marrëdhënie. Do të tregoj ti mirë me të gjithë, mos t'i ngarkoj me punë. Por të shohim tani si do të jetë. Po çfarë na duhet një lider për po, për ta fituar fermën. Po, shohim Roberti, mendoj se do të uan ti jetën fermer. Po këtë javë kemi vërtet shumë për të parë. Mendoj që Renisi është i fortë mjaftueshëm dhe i përgatitur mjaftueshëm fizikisht që të përballet me Jessin. Kemi kuptuar që Jessi është sfida e 7 që superon. Dikush duhet ta nxjerrë Jessica-n jashtë, mesa po kuptoj, nuk e di do jetë Renisi. Por duket shumë e vështirë. Nuk e di do jetë Renisi, por në një përballje të dy shoh Renisin që kalon. Në një përballje përball Jessit po mendon. Po. Në fakt edhe Engel Demi në rrobin e kaluar tha që uroj të mos dilni përball Jessit se do humbni. Është një si një mallkim, është një mallkim Jessi, kush qëllon në sfidë me të di që e ka të. Jessi duhet të respektuar forca e asaj vajze që përpos votave të publikut. Jessi është një vajzë për të vlerësuar. Është një luftarake e vërtetë dhe dje mendoj që ishte një aleate fantastike për Albanin. Dhe mendoj që dhe publiku duhet të kuptojë dhe ndërgjegjësohet kur kemi të bëjmë me personazhe që me pa çka e duan lojën. Dhe luftojnë fort për atë, siç është rasti i Jessit, ndoshta ta votojnë më pak për dalë jashtë. Domethënë ta votojnë më shumë që mos dalë jashtë apo të sfidojnë. Gjithsesi shikuesi duhet të bëhen vëmendshëm sepse jemi në ditët e fundit. Duhet ta shprehin vullnetin vetëm me votën e tyre. Por ja do ta ndihmosh pak edhe me çfarë? Është ajo që i vë vulën çdo gjëje në këtë program. Ja, pra të bëmi të ne njësh me fermerët tan. Janë zgjuar herët. Po bën kafen, po bën kafen. Flori po bën kafe. Po bën kafe. Të lutem, dy kafe dhe për ne. Sa desha të zë. Bëj tre. Të lutem, bëj tre kafe dhe për ne. Unë e pi të gjatë, ju e pini? Të shkurtër. Të shkurtër. Të shkurtër. Një gjatë. Mirë për i përgatiti kafe, besojmë vetëm për vetën e ti, se janë detaje këto që duhen parë në komunitete, kur jetojmë së bashku, nëse unë shkoj së janë dhe marrë një kafe vetëm për vetën ti me mëgjes, këtë regon që jam egoiste nëse smarë një kafe. Me vërtet të shkoj, vaj. Dhe Flori, kështu... Po, pyes vetëm, Flori, në ndarjen e punëve të ditës, ishte turni para, turni dytë. Flori zakonisht zgjohet herët, por e shohim që e ka marr pak shtruar, po bën kafen, ose thjesht i ka kryer punën dhe tani po. Gjithsesi Roberti do kujdeset që Flori t'i jap detyrat, sepse për Florin ka një kozëre të veçantë, po të tjerëve patjetër që duan të jetën, nuk do të jetë fare i kursyer.
dhe le ta bëj, sepse ne mi gati të shohim pak në presion pas një mandati me Renisin që ishte i paqë sa më ska, është koha të shohim një Robert i cili i e presionin e duhur punëve dhe uroj shumë që mos të ketë, të kenë ngjyra, por pa e kaluar atë gjë që ka ndërtuar ferma deri më tani, ato nota misje të bukura. Mirë, tani, Alma, është momenti që ti lëm ata me kurorat e pengë që kanë rrotu. Po Zana, na lejo të them që së bashku do takohemi shumë shpejt gjatë këtyre ditëve të fundit dhe shumë shpesh, madje sepse kemi shumë gjëra për të diskutuar. Ndërsa për të gjithë ju që ndoshta mund t'ju humbas, mund t'ju ikë ndonjë fragment i Fermës VIP, mos harroni, kemi dy kanale të dedikuar për këtë reality show, Ferma VIP 1 dhe Ferma VIP 2. Mirë, mos harroni dhe rrjetet tona sociale. Dhe ekipin që bën një punë shumë të mirë. Ok, shkojmë tani në një hapësirë informuese, kthehemi vetëm pas pak, është koha të flasim për sport.